Güsserial mun soğutun da. Kjo pëdoket muzika? Oh my god! Unë kom menu që kjo lloj i muzikës nuk ngohet ma! Vesh me ftesa është, a keni ftesë? Qka jetë të bërë? Po, ne i për vjetorin e babgjyshit haqjis. Sa vjeta janë mërena? Një vajtë, po. Të pia, Feri. Gjyshe, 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 e mirë, gjyshe. Nimon, kapi, kapi, nimon. Ashpo, lëmë t'jëmë, si jam ambulantjerë. Muj me anshunaj të kje që u parku keqë. Ma shumë. Fillë, fillë, shkoj, shkoj, gjyshe. Ho, ma plakon së nënën, a? O, kapi, mos filozofa, kapi nënën. Shumë e burburije së shtu, a? O, dhja, a që të e gjete, a kapi nënën? Në zemër. Edhe në shpirt, bebi me në gjoka jo. A në intelekt, ka na. Po isha Allah taj si kje që i vahet. Ashto, du të fulli një sen me taj. Du të bëni më abit. Na i femërë. No, be. Po në mërë me bo zhurëm se po anë konë, kritë këshia jënë të anë ku. Sot këshimi jënë të anë kokajt, këshit mërënda me mu jënë të knaqë muzikat e mërënda, këshit e më këtë. Ani dhe, na, familia jonë është, une personalisht jem tua në ku. E, që këtë për familjen tuj se në ndrisho e hiqë. O, mam, duhesh me nejtë këtu, duhesh me nejtë këtu, se nëse së rrinë ti këtu, nuk shko njova, boba i haqji si bjen këtu, kusherinat e vetë arenë, këtë qka ko. Duhesh me nejtë. Që kjo muziko shumë, shumë, shumë banale. Nali bre, po është zotin nale. Nali bre, se kjo muziko është normale. Apo kuptan? Stravinsky, Beethoveni. Pse kjo loje muzikës, ha? Vrasje, trati, gjak. O njerës, po nuk është in kjo loje muzikës. Apo kuptani? Bashka like. Mishde. Mishde, nisës një kapqas ujti. Au, tërë, shko në katë pest, është Adnoni, mi është tri ujit. Fuj, hajde shpet, një kapqas. O, është të lindë, o, me kjem tonë. O, Liza, qika e bo! O, me kjem tonë, gjipate dhe se në marë në qafë. Ngrau, ngrau se në duosh. O, me kjem tonë, me kjem tonë. Bire me papuj, e! Ngrau, me kjem tonë. Për me në me kënë tonë, hajtë. Ngrau, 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 ngrau se në duosh. Hajtë, mësë në shtetë. Ngrau, ngrau, hajtë. Ngrau, ngrau. Qika, bobi. Ngrau, ngrau se të shkimi njerë. Uj, bebini, ej, uj, bini, o njerës. Uj, ngrau, Liza do bëhet mamë. Po e di mëre që do më bo mamë? O, është të lindë. Uj, e mjera unë. është të lindë. E mjera unë, qikë shërit. E do më në apru njetë një katunar dvogë. Kushtë abri që bubot, mam? Po që i ka jote? Pse është atë zonë është, a? Që që është? Shit! Që, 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 ma shpejt, marja e zotit! Kutu, kutu, kutu! Peshpak! Shika e mamit! Hajde, mam, hajde, mam! Hajde! Pa, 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 qifi ma tërot! Hajde, po, bajat! Ma shpejt, ma shpejt! Hajde, nuqe! Ku? Hajde, nuqe! Hajde, mori, mo! Pa, hajde, mo! Hajde, mo! Kada, kada! Po, bajat, ju! Hajde, hajde, hajde! Opa! Hajde, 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 hajde! Hajde! Hajde, niso, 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 niso!
E kush i gro? O, be me ketën mi ke marrë, mjënë të ketë mi ke marrë. Subhanallah! Jesë din para. Hajde, mi qitë e mjënë të ketë me kjenë të ombe. Pit, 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 telefonin e kum harru. Nuk do telefonin e kum harru. Po, qysh me mam nuk kum duhet të pirë, kush anaj sen me më rëndësia, mi a fotografu, bje, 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 o, e kom bre, unë telefonin tem, nisu nesh, nisu bre. O, pit, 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 po është qa ki pit, të marrë telefonin, të marrë se mbyn për nëj sen. Po, ma mbyn telefonin, edhe qa, aty mjekt kanë me kry punën, na, na, kur gjës kry na punë, qa po kutim, qa po japim, zër. Po, shko mere, shko mere se se na të shmende, bre, na të shmende. Ani, që po shkoj, a të një nëjsa me gritë sko? Ju, bre. Po, po, ja gjithë një espresso, të në të apurim të dhe. O, Liso! Thonë, të të nëjse. Unë njërë si kolla, a më daru e shtaj. Ja, po është baba, a, lutë, qka jemi. Po. A, vështë të shikë, lola, gja. Nesë, e mëkoj, mëkoj, li, mëkoj, shenë, mëkoj. Urime soprano, urime inxë. Urime thuët, masikë një. O, hiqë nuk thëmë, ishala më dhe të qasë, zemra më dhe të qasë. Lolo, qka baba, se këto të qesëm, pitak të këtë qesëm. Gjo. Sa të linde gjalli minë njerë dhe e marrës Lizën me viti, me rapën, dhe që është 3, 1, 4, 5 mujnë gjepë, që ishtë adje aeri pastor, ushqimit jëmë bio. E di të kjo ushqimit për majra, që nuk krejtë, sa vëse kalimi njerë traje këta në këto banese që këtë jetë pullet. Mërë do, sa të të nga që shta? Liza edhe bebe jetojnë në banes. A ju dë, mune me shku me jetu ku t'jevdën ku krejtë shifë. Qecin e banesës nuk e pasni. Zati mabë, zati mabë, zati mabë. Kape! Ej, une të shkojmë i motor, isho nga mraj ma thajkë se që të jesë gjithë. A ka mundësi ti mbyllë dyrtarë? Nuk ka mundësi ti mbyllë dyrtarë. A more vesh? Mbyllë i bërse pak ka? Si dush, dilë për jashtë, ora ba jemë është. A ka mundësi një taksi në Olpiante cë nonë? Jo. Faleminderit. Jo, anuloje 30 minuta janë shumë. Faleminderit. 30 minuta të presësh një taksi në Prishtinë. Te thoj, njëri mendoa se ki Pelefar qyteti është Las Vegas, është ti, ha? Po ne lini plan vend është mbi 30 minuta taksi. Bari e madhe. Hajde, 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 shko! E morra dhe adapterin e këm morë. Po, ha? E super, a ke arru nëj sen tjetër? Ma po një ndi kësi pyjë gjithar që zdi as vetë, a këm të mdoket e këm arru derin që... Nëse e lisë nuk hinë kërkush, hajde. Po, po, nuk hinë kërkush, ha? Ma nesha jemi, unë morra qkoj të verifikoj, ha? Ta nuk dhejmet, vire që e si të këmë. Nëse morra se metu? Shko, shko, shko kontrolu, po. Hajde, pre që k A përse s'ka nga bune, djodhja? A përse? Po qa ju bune o nona jeme? Qa ju bune o nona jeme që qysh zdite kur mu gzu? Mas pari ti po buhësht gjyshe, që qfar gjyshe s'te ke pak si gjyshe këtu e ku me ditë ku? A ti stër gjyshe? Në vend se mu ke, ej, stër gjyshe o mam, e një me këgja më ti jetur nua dhe ti, a? Kju... O ku jeve, ku shive, o, si kje halën. Volkswagen, e të furtin të. E, a ka me lidë normal kështu, a me UAV? O, mjeku është aj që përcaktonë këtë farë punë. O, jep ju kombe, o katunari këllumoj.
poshtë zote që rëshqa ka kris mua beti. Me gjosh, njezi i fundit në buët, kjo është. Nisu more se me atu monegj. Sabër me be, hiq nuk kini sabër ju Prishtina lite. Ma po do të adini një sese, ene Lizën, ene beben, i madhi zati ka ndorë. Nini këto mua bete. Qashtu është. Hape me kja tona, o qashtu? Qashtu është. Adi shka, spitali nuk është largë bre? Seriozisht. Azoj, qo, qo të shkoj. Ta, dy bura, dy shko kordhanë. Hajde, shku. Mamë, shku. A kja tonë? Grajbe, babaj Haji. Kjede një rast e ta, o? Liza! Aha. Me motor, o? Po, me motor. Aha. I qaj dujde një motorist, ato? Ku ti nëzo? Ma e shumë, perfekt. Aha. Durthat, o? Ma vohon dhe vaj e surpriza, po taj pse ke orë këto? Për respekt. Si për respekt, alis për respekt ke orë? Respekt dhe. Okej, okej, bërë. Doktor Isha. A i një të afërmit? Po, kjo është burë, a unë shoku i ngushtë. A do një marrë me prapë procesin e lindjes? Po më revi. Jo te, burë. A si, a është qëm me regulore o paqare të duhet dvej? Jo, nuk është pa tjetër, po Liza ka kërku me të pasafër. O, shumë cjetë këtë. Halis që shumë ka thona? O, vondër, që tu tësh, hi unë e gojle se kom. Në, be, unë jam burë i unë dhe hi. A shumë, a mund t'i thush Lizës se beni arzu me motor? Thaj merë, që në kode një sinë, thaj ama duhet të rajen në spital. Nuk është kjo lajmë që jepet në salën e lindjes. Majrë e kije, netaj majrë e kije. Apo shkojmë? Dhondër, veç fëtyrën mos t'ja prekë, se jetë s'ka që. Hape, rej, mullim dhe... Hajt. Oh, që jam merë. Oh, që... Ro që ato djemë duhet me kryu shtrimbe. Bashka me kjo tonë, lukë me kjo Prishtinave, katastrofë komunikacionive, gjabë kjo punë, o me kjo tonë. Në cëllë shpital ishte? Ja, me mvra, nuk e di. Si be nuk e di, shdo me kjo tonë që di ishte? S'kom dashtë në mu përzim punë t'grave, baba Jazi. Pa. E në plus nafta që, është unë avsos? Psa, s'është me rrymë kjoja? Kjo? No, kjo është me dhalt është. A, me dhalt. Po, me dhalt. Si qëtë një rrio të të vartë kjede, ha? Qa këtëri? Qa këtëri? Nuk e di. A është në sal? Po, në sal. Ku i ki Lule? Lule? Po, Lule. Range Rover në kalip t'i pjej. Range Rover? Shpirti, mamitre. O, ajo dine dhe qka me lindre. Zat. O, urime. Kalin Liza, Chico. Chik? Liza është mirë, Chica mirë, urime juve. Urime London. Jakom majt balin Lizës, se kjo është zhapini o të tke. Plus, jakom shrujt mjekun t'i denim se ish parku keq. Legend, jo ma? I e cëmë banis ju presa tje. Po, qërë se rezerve pas, na? Shijemi. Burri thu veti ta? Oh my god! Po, shenjë në këso raste nuk i thonë, se malik, në më njerë beldi në bi. Pejka parës, pejka, unë e se qëkoj unë, në më pejka. No comment.
Jo, jo, jo. Kuku, baba i Hadzis, kjo spital këtë koridore, kaka. Kam jet. Baba i Hadzis, po mdoket nga kështi në spital pe për mrapa. Ka baru në e në hi. Që? Kuku, kuku, shumë baru. Kuku, në mëre. Jo, që? Haro, vake. Mamë. Kuku, kuku. Ka hinët bëjuga, të vejnë i kona? Të merë komunikacioni, lëndër e ka bo, pas lëndër, e na shku ma spore në spital tjetër. E lëpë qikë në spital, si shkona tje, e s'ka në spital. Tani ma më bëjtë telefoni, e thira shoqën e qikët, e tha shkoj kom qikën, na ka zëj spitalin edhe që e erdhën menzim mërrejtë, me dhe plus i kena hinë spitalin pe për mrapa në për koridore. Qa kini, ju qa më koni? Ha? Pse po koni? Liza ka lind. Po? Po që këtë ka momenti ku Antoni fillon me kajtë. Kam zime këkala. Hajde urimi gjerit. O, falim gjerit, të kipala. Gjerit, urime e letaj. E letaj, amin. Amin, inshallah. Inshallah e herit. Që ka nora, që? E me nëshme, mësë mërzit, mëse kina zim që bom një mërzit, se për nëse nuk e. E dhe i të bërzit, e dhe i? Urime, gjithë shka ka shku mirë, Liza është mirë, Qika është mirë, shpesë që t'keni e gjatë e t'lum të bashkë. O, falem e nejë. Êshtë gari, që? Më rëndësi ju është tje se merë, djarjen e Liza tje merë, kjerë të skaga i le. Amin, amin. Nuk është gjatë. Jo, me jo. E ke dite? Po. E përqesh më të të zemë? Ka më sot ka njësër? Kështë e bëhën sot ka njësër? Si ka mund se e këtë familje jo në cëllët e pari i bëjnë gjemë, tejtë sot se ke bëhën. A e normal me ta e nuk e normal? Cëllët, ma merë, jam besin gjemë. Ma merë o cëllët? Ke dalë këtë pëqifit, ke dalë të adishë. Ha dhe se dhe të ka përceje, dhe të ka përceje. Nop, nuk ka problem se është e qik. Ama njeri me ndoa se ku i djallone pasurin, trashegjimtar dhe kontakjes, a e të kuptau? E po e trashegon qika, normal. Ba kjo e di si i ven, e trashegon dhëndri, nuk qika. A kuptua se ju nuk i dini do sende, s'mir një vesht, ju i një këtë farfëri, një këtë Prishtina i një. Dhe, qove babën që të kjenja dhe të micopa, fetjet e në gjep, t'japë është Lizës, A more vesht, më zva apë shtive se shkojnë t'i paguin borgjet ka kanë të këti që nga për t'i qare, të sëllerit e ajte ki. A more më vesht, të rapat më pjes, hajt, hajde për t'majt. Gjemë në Lizës të kranë. Ani qik, o zosta jem dhe për qik se nga Qika të jetë edhe gjitha ma shumë Qyshtë ka popi, a jem mirë, ha? Qyshtë në kam para me nuk A din me esën, e vjek të popi Këtë ka dhe të mirë, o zosta të madin Te për të ju, që të qarë shok Sa nuk dhe ta për shkru Fërni mërë mërë Fërni mërë ka dalë se skryt ma O qika mami Qyshtë ka mami qikën, qyshtë ka mami qikën Mirë, ma, mirë Ku është aj? Që gjysha? Ju bre, ku është? Që une? Bini ku është, bini. Këtëm jo. Këtu i ja. Po. Qysh mëre bur, qysh mëre nuk vjen hëmnaj të kryja të sola lindjes, po vjen afrem ëshia, qysh? Mëre se një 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 një. Sa të kalëshu anestezion, i dik do në përlahësh. Ka tave pushon herë, unë unaj sa të vaj. Oma pajka anestezion. Mali, ma ka ali. A ki po qikën të shpirti gjithë? A ki po? Po. A Lise ki po? Po. Ashtë sina? Ja. Kërej si këta. I ja ki shkëput e kryt haqjis. Haqjice vogël. A muj me fotografu haqjice në vogël për serverin? A me të sel dy peqë? Qike mamit. Dhe që e mamin. Mas ka ba mingu këta e mi alon emrin që shtojnë këta vetë. Hor në bojnë, i ka nëmëna të ronë. Ta bulizojnë më qikën? Nuk e kemi standardin, në mjallon e një qikës mere. Ne e me familje me pedigrin.
Ngjo, haqë jam i dhe një 10.000 euro, tha Leja, Lizës e në tërcës. Një me. Po, që dhe ti lështon e vjeste? Sa njëri mirë, faleminderit. Mosu më të, ta bojmë një diskutimi bashkë. Ky është momenti më i rëndësishëm i jetës time. Është moment i bukur, me shumë emocione, shumë frymëzues. Po për mua, bëhet edhe më i veçantë nga fakti që jam në një dhomë të spitalit, duke ndarë këtë moment me familjen time. Për fat të keq, familja ime po e bën të vështirë ta shijoj këtë moment në mënyrën më të mirë të mundshme, nga se ata flasin për gjëra të kota, diskutojnë gjëra që duket se nuk kanë rëndësi. Dhe kjo po më bën të ndihem shumë e frustruar. Kam pritur kaq kohë gjatë këtë moment që ta takoj fëmijën tim. E për ta ndarë këtë gëzim e tjerët. Por po duket se këta nuk po e kuptojnë se sa e rëndësishëm është për mua kjo çast. Adora! Ju! Se janë të mira për të ru. Ti thënë Bobi. Bashka like. Hajde me bismillah. Hajde, qëka. Hajde, hajde. Hape, hape krahin, hape. U të hapë shavarin, ta i shala të hapë. Kujtis, kujtis. Hajde, qëka, mami. Hajde, qëka. Qëka, qëka, qëka. Ullu, ullu, ullu shpirë. Hajde. Kujtis, kujtis. Okej, super. Hajde, hajde. Qësë të unë, bunga frizës. Anja, hundë, hundë. Nga frizës, hundë. Shpirë ti, mami. Samë, e? Hajde ta gëzoje në emnin, ta gëzoje, mirë jem t'ja vjena emnin. O, shuj, shuj, pa shkrejt shuj. Qa mëso ku është? A, Antoni është e pru, po. Me kënë tonë? Aha. Me kënë tonë, cëllëcëm ku e kje? Nuk ato, cëllëcëm, cëllëcëm. Qika? E ku më arru mi hopë t'kjeve. A jemë në ti në majë? Cëllëcëm! Është atë zonë është ta? Për që është atë zonë? Oh, shit! Shit, pa! Folks, bagen. Shakina, mërë e tekst? Shakina? Kështu bashdu. E një, nësë, e që atë, në qëtësi, pa që ashtu këshë. Ta një folks, bagen. Mirë, po e bënë. Mos një nga ne kime marku. Tu më të kërë. Ky serial mundësohet nga...